Me sfidës për të reformatuar vetveten dhe për të çuar përpara qeverisjen pas 11 vitesh në pushtet, të dielën Partia Socialiste do të mbledh Kongresin. Në fokus të punimeve që nisin në orën 11 në Pallatin e Kongreseve, do të jenë mirëqeverisja, antikorrupsioni, si dhe rienergjizimi i partisë, me synimin që Selia Roz nuk e fsheh për qeverisur edhe për një mandat të katërt vendin. Fjalimi kryesor, sikurse është traditë, do t'i përkas pikërisht numrit 1 të socialistëve, Edi Ramës, ndërsa fjalë do të mbajnë sipas fushave të përgjegjësisë edhe ministrat e drejtuesit më të lartë të Partisë Socialiste. Pak ditë më parë, kreu i grupit parlamentar të PS Bledi Çuçi tha se një fokus të veçantë në diskutime do të ketë edhe turizmi. Do flasim pikërisht edhe për këtë çështje, për shtetin e drejtës, për gjithë paketën e rëndësishme të reformave që ne po marrim si mazhorancë për të krijuar një shtet modern, për të vazhduar dhe të konsoliduar një shtet modern. Do flasim për gjithë përpjekjet që po bëjmë për ta bërë Shqipërinë një yt polar të turizmit, jo vetëm në rajon. Në pjesën e dytë, anëtarët e Kongresit zgjedhor do të votojnë për të zgjedhur Asamblenë Re Socialiste. Asambleja e PS ka rreth 400 anëtarë, por Kongresi do zgjedh vetëm 156 prej tyre, pasi anëtarët e tjerë janë automatikisht për shkak të funksionit. Kryeministri Rama pak ditë më parë kërkoi që asnjë drejtor në institucione të ndryshme në nivel vendor e qendror të mos përfshihet në listat për Asamblenë e Re Kombëtare.